Në tre vjetorin e vdekjes së Aristotel Gumës, të riut Himariot i cili humbi jetën si pasojë e një aksidenti rrugor, por që më pas kjo ngjarje u interpretua si vrasje për shkak se ishte minoritar, eksponentët e agimit të art u kthyen sërish në Himar, ku kanë kryer homazhe pranvarrit të tij. Fillimisht ceremonia përkujtimore ka nisur me një mesh në kishën e Shën Spiridonit, ku mësohet se eksponentët e agimit të art, të drejtuar nga shqiptari nga Lukova, Robert Hajdi, kanë nxjerr jashtë kishës Priftin, i cili nuk ka pranuar të zhvilloheshin ritet e kërkuara nga anëtarët e partisë neonaziste greke. Më pas pjesë marshit janë drejtuar për në varreset e Himarës, ku veç familjarëve të Gumës, bini në sy dhjetra të rinj që mbanin veshur bluza të zeza me simbolit të agimit të art dhe flamurin e pirit të veriut. Kanë qenë pikërisht eksponentët e agimit të art, ata që kanë sulmuar grupin e xhirimit të Top Channel, duke mos e lejuar atë për të filmuar. Dikni këtë. Dikni tani ikni, ikni, ikni. Po sekond ikni këtë tani. Tani ikni këtë. Ti kush do ahet poshtë, fatim sigurisht. Shpejt, shpejt. Ikor tani të sem këtë, ikë çu pafi. Ikor këtë. Ikor këtë. Ikor këtë të sem. Ikor këtë. Ikor këtë. Ekstremistët grek, si shihet dhe nga pamjet, kanë vijuar të krijojnë incidente dhe tensione në tokën shqiptare, duke ofruar të tilla skena që shpesh herë janë parë në Greqi dhe deri në sallën e parlamentit, duke konsideruar veten ndoshta mbi ligjin, jo vetëm aty ku janë krijuar si lëvizje politike, por edhe në territorin shqiptar. Gjatë ceremonisë përkujtimore, përveç fjalimeve të mbajtur nga familjarët dhe anëtarët e agimit të art, është kënduar dhe himni grek. Vdekja e Aristotel Gumës më 12 gusht 2010 solli reagime të shumta në Himar, ajsa për disa ditë u bllokua dhe rruga nacionale. Qarqet ekstremiste greke përdorën këtë ngjarje duke dhënë asaj ngjyrese të një vrasje për shkak të etnisë së Gumës. Dhe kjo gjë vijon edhe në ditët e sotme, me praninë e eksponentëve të agimit të art në çdo përkujtimore të kësaj ngjarje. Ra në sy mungesa kryetarit të PBDN-s Vangel Dule dhe kreut të organizatës Omonia Vasil Bollano, ndërsa i pranishëm ishte kryetari i partisë së minoritetit Mega, Kristaq Kiço.